Kryeministri Edi Rama ditën e hënë ka vizituar Pogradecin, ku ka inspektuar procesin e vaksinimit për moshën e tretë, efektivët e policisë dhe gazetarët. Gjithashtu, Kryeministri Rama ka inspektuar edhe punimet brenda në qytet. Në një deklarat për mediat, ai ka bërë të ditur se në ditët në vazhdim do të mbërin dozat të tjera të vaksinave anti-Covid. Absolutisht askush nuk do të mbetet pa u vaksinuar. Këtë javë vin sasira të tjera të konsiderueshme vaksinash, javë mundësi të vazhdojmë të vaksinojmë masivisht dhe po ashtu duke garantuar që sa po vjen afati i dozës dytë, vaksinat janë në dispozicion. Besoj që po këtë javë do të kemi edhe një lajm tjetër për një tjetër dozë të konsiderueshme vaksinash të tjera. Ndërsa pyetjes se nëse procesi vaksinimit po përdoret për fushat elektorale, Kryeministri Edi Rama nuk është përgjigjur, por ka ironizuar gazetarët. Procesi vaksinimit, a është për fushat momentalisht? Minister. Sa të lodhur jemi.